Të dashur miq, ja ku takohemi sonte në emisionin Këndi i diskutimit për të vazhduar rrugtimin tonë në këtë emision të sjellim një temë të re e që ka të bëjë me aktualitetin. Sot do të flasim për çështjen e dhunës në familje si pasojë e, ta quajmë ashtu, izolimit në disa situata që pastaj ka shpërthyer edhe në dhunë mes anëtarëve të familjes e kështu me radhë. Por si ta trajtojmë këtë çështje, si të sillemi në këto situata dhe si ta parandalojmë dhunën, do të flasim sot me Hoxhën Fatmir Latifaj. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se gjej, faleminderit ftesë. Si dhe kemi kryetarin e shoqatës së psikologëve të Kosovës, psikologun Ilir Havolli. Mirë se vini nderuar. Mirë se gjeta, faleminderit. Atëherë bisedën po e fillojmë me juve. Pse ndodhin problemet në familje? Na bëni një përshkrim të përgjithshëm. Faleminderit pikës pari për ftesën, falenderojmë Zotin që na ka mësuar të taku dhe sot të më dha kontributin ton. Zakonisht problemet familje lindin si shkak i mosmarrëveshjeve. Mosmarrëveshjet e kanë zëna fillin tek mospërputhja ideve, mospërputhja mendimeve, pastaj kanë zëna fillin tek e kalura që ndikon tek të ardhmen, e kanë zëna fillin tek smundjet. Pra nëse mbledhen kontekstualisht problemet familje lindin si pasojë faktorëve psikologjik, si pasojë faktorëve socioekonomik, si pasojë e shkaqeve shëndetësore, si pasojë e diversitetit kulturor e tjera. Po, do dalim te faktorët, do t'i përmendim në detaje, ndërkohë e përmendet çështja e mospërputhjes së mendimeve. Kjo është normale apo jo, të kenë njerëzit mendime ndryshe në një ambient? Përderisa individi siç janë njerëzore është i krijuar, asnjë lloj personalitetit të individit nuk është i njëjtë. Ato janë ndryshme dhe edhe mendimet edhe gjithçka që funksionon tek qenia njerëzore nuk funksionon njëjtë tek qenia njerëzore tjetër. Dhe për atë arsye kemi mospërputhje të mendimeve, kemi pastaj mosharmonizim të ideve ndryshme, mirëpo me rëndësi është që gjatë këtyre procedurave, gjatë këtyre proceseve kur nuk kemi mospërputhje, që ta gjejmë një formë të bashkëbisedimit dhe të mirë kuptimit që këto ide ti harmonizojmë dhe ti finalizojmë. Dhe sidomos kur e kemi parasysh mes bashkëshortëve që janë parimisht njëherë dy gjini të kundërta dhe janë të pritshme mendime kogja më ndryshe. Kjo është shumë evidente për faktin se edhe ashtu që nga krijimi këtej është e prirur që individi, qenia njerëzore, mashkull, të ketë mendrime ndryshe apo ideale ndryshe nga qenia njerëzore femër. Kjo fundit është ai dallimi që ne kemi. Dhe pikërisht është kjo arsye që këta dy persona edhe pse jetojnë bashkë, edhe pse krejt jetën e kalojnë bashkë, këta kanë mendime konceptualisht ndryshme. Dhe për këtë arsye, kur kemi një bashkëveprim, një bashkëharmonim, kur kemi një bashkëbisedim, një mirë kuptim çifteve në familje, atëherë normal që këtu mendime harmonizohen. Dhe reflekton pastaj edhe tek. Po kjo reflekton forma pozitive tek tjera, sepse fundja ne s'po potenciojmë format negative, se format negative janë shumë më evidente dhe janë shumë më dëmshëm tek fëmijët e tyre, sepse çiftet zakonisht janë të martuar. Dhe kur nuk kanë mospërputhje të mendimeve, të ideve, këtyre gjërave, atëherë faktikisht lindin probleme, nga probleme lidhen mosmarrëveshje, nga mosmarrëveshjet lind dhuna dhe pastaj nëse fëmijët janë dëshmitar të këtyre proceseve, atëherë çka pritet nga një fëmijë i tillë të ardhmen, ndoshta edhe fëmiu të ardhmen ka me modelu prindin dhe ka me kanë shkaktarin e dhunës. Po, sigurisht kur flasim për bashkëshortet, njëri prej tyre, pra në këtë rast gruaja është në një gjendje pak më të ndihshme emocionale, apo jo? Kjo faktikisht është se prej krijimit dihet që krijimi, konstrukti i qenies njerëzore femër është pak më ndryshe se nga mashkulli dhe kjo është ajo janë ato tiparet, ato cilësitë, ato vetitë që karakterizojnë femrin. Dhe pikërisht kjo ajo është pak më emocionale. Dhe të pas parasysh se femra si qenie delikate, si thona ne, atëherë do të më pas pak një kujdes më të shtuar ndaj femrës. Jo për shembull sepse dhuna nuk është të thonë me lind vetëm në familje vetëm nga çifti burri dhe gruaja, mund të më pas dhunë për shembull nga vëllezërit mes vete ose nga prindërit baba me fëmijën e vet, po këto janë dy qenie njerëzore mashkuj dhe faktikisht harmonizimi apo mënyrat menduarit është pothuajse e njëjtë, ani pse jo kurrë e njëjtë, ndërsa në këtë rast për aspekti emocional lëndohet, por jo ashtu siç lëndohet aspekti emocional tek femra. Tek femra është diçka ndryshe, do të pas kujdes. Po çka është më problemi kryesor? Çdo dhunë, çdo problem, çdo mosmarrëveshje mes çifteve, mes burrit dhe gruas, çdo herë mbetet pas dyrave të mbyllura. Ky është ai problemi kryesor. Sepse shumica e grave ose shumica femrave dhunuara vetëm 5% raportojnë
problematikat e tyre. Tjerat nuk i raportojnë problematikat e tyre. Dhe kush janë faktorët që shkaktojnë dhunën në familje? Faktorët janë nga më të ndryshme, te potencova faktori parë mundet me kanë kur fëmijë e modelon sjelljen e prindërve. Prindërit e tij kanë kriju dhunë dhe pastaj në tarmen kur rritet, ai modelon sjelljen e prindërve faktikisht edhe krijon dhunë. Pastaj mundi me kanë përdorimi, nëse kur flasim për faktorët janë pothuajse edhe si shkaqet. Pastaj është përdorimi i substancave narkotike, drogës ose alkoolizmit. Jo me kot edhe Zoti ka ndaluar përdorimin e alkoolit, sepse fundja fundit personat që pinë alkool ata humbin mendjen e tyre, e trubullojnë mendjen e tyre dhe ato nuk kanë faktikisht reagime të vullnetshme dhe reagime të kontrolluara, pra kanë gjithçka të pavullnetshme dhe pa kontrolluara dhe bojnë dhunë. Pastaj janë edhe faktorët psikologjik. Puna e përditshme ose tash për shembull kohët izolimit, ngarkesat që ata individi ashtojnë vetes, akumulojnë stres dhe shumica e individëve pa mundësi me menaxhu stresin, e zbrazin këtë me dhunë. Pastaj në smundje të ndryshme mendore, duhet potencuar të këta personat që mundemi me identifiku që kanë smundje ndryshme mendore, me këta duhet me kanë shumë të kujdesshëm për arsye se këta janë edhe shumë agresiv, këta edhe lëndojnë tjetrin. Mirëpo kur flasim për shkaqet, për faktorit, ne duhet me për dhunën përgjithësi, vlerës që them vetëm termin e dhunës. Dhuna është veprimi i një personi, veprimi apo mos veprimi i një personi ndaj personit tjetër, qoftë ai ka qenë marrëdhënie familjare apo është akoma në marrëdhënie familjare me qëllim dëmtimin e integritetit fizik, social, kulturor, psikologjik dhe ekonomik. Pra, dhuna nuk nënkupton vetëm përdorimi i saj në aspektin fizik, mund të jetë edhe në aspektin psiqik dhe patjetër, këtu faktikisht dalin më një herë tek format e dhunës, sepse format e dhunës mund të jenë format fizike, abuzimi fizik, pastaj i cili nënkupton lëndimin e tjetrit, pastaj mund të jenë për shembull abuzimi emocional, rrënimin e psikologjisë të individit për shembull, e fyne një rënë e gjëra të tilla, pastaj kemi abuzimin ekonomik, nuk i jep individit për shembull e mohon drejtën për shërbime mjekësore, për shërbime shëndetësore, pra për shërbime ndryshme ose ja mohon drejtën e punës. Pastaj kemi edhe abuzimin seksual. Për shembull, abuzimi seksual ndodh në shumicën e rasteve në çiftet bashkëshortore. Edhe si diçka e tillë kemi pra lloje ndryshme të formave të dhunës, që nuk nënkuptojmë dhunën vetëm aspektin fizik, por nënkuptojmë edhe forma tjera. Hoq, si vlerësoni ju gjendjen e familjes kosovare gjatë këtyre ditëve? Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit shumë Bujar për ftesë. Elos Allahun e madh ati kof shumë falë që këtë sprovë në cilën është duke kalu njerëzimi i mbërthyer prej përhapjes së shpejt Covid-19 apo thënë ndryshe koronavirusi, që të na shpëtoj edhe neve si popull. Elos Allahun e madh që pa pasoja të i kalojmë formën më të mirë të mundshme, që të bëhet shkak kjo gjendje që ne të lidhemi me Allahun, edhe të njëjtën kohë ajo lidhje të reflektoj pas edhe nivele horizontale, e sidomos familjet jenë më të ruajtura, më të kujdesura për obligimet që i kanë ndaj njëra tjetrës. Familjet kosovare, familjet të cilat është baza dhe bërthama e shoqënisë, është një familje me plot kuptimin e fjalës në krahasim me rajonin, po edhe në Evropë ku jetojmë, e ruajtur, mirë po jo kënaqshme, për shkak se mungesa e shumë elementeve, qofshin morale, shpirtërore, pastaj edhe një papunësi shumë e madhe cila është prezente në Kosovë, e bjen që njerëzit me pas probleme, jo vetëm jashtë familjes, por ato probleme pastaj mu reflektu edhe brenda familjes. E sidomos në këtë situatë të karantizimit apo të izolimit shoqënisë, ato pastaj është shumë e pritshme me pas një vëroll pak më të madh. Prandaj ne i bëjmë apel vëllezërve dhe motrave tona të pendohen të Allahu, të lidhen më shumë me adhurimet e tyre ndaj Zotit të Madh, sepse këto probleme në cilët sot gjendet jo vetëm populli jon, por gjendet mbar njerëzia, nuk zgjidhen pa dialogu mes veti, nuk zgjidhen pa mirë kuptuar njëri tjetrin mes veti, pa u lut madje për njëri tjetrin. Edhe me çupe karshi i cili është më i vjetri, shpesh herë djali i takon me lëshupe ndaj prindërve të vet. Po dhe prindi i mirë, babaj i durueshëm, i cili e merr me të mirë vladin e vet, e sillet bukur me të, e lutet besa për ta, është një prej domethënë refleksioneve shumë të bukura imanore. Përmendet atje me hadith realisht për shembull qëndrimi islam në përgjithësi është ndaluar, përgjithësi feja islame, ardhja e islamit në tokë ka bërë revolucion
në kuptimin e bukur të fitimit të drejtave të njeriut. Sepse feja islame bazohet të drejtësia. Është fe e Zotit, është fe hynore. Allahu ka thirrë për drejtësi, Allahu e don drejtësinë, Allahu dhul xhelal ka venduar rregull, madje Sheikhul Islam Ibn Taymija, cili llogarit një prej referencave të literaturës islame në të kaluarën, po edhe sot, po edhe në të ardhmen, thot nëse një hyqymet apo një qeveri e cila s'është islame, por është e drejtë, Zoti jep afat edhe ja mundëson me pas veprimtari të bujshme në punë të tyre, ma shumë përballë një pushteti i cili është islam, por punët i ka me zullëm, por nuk është i drejtë. Domthonë Zoti e dën drejtësinë, edhe drejtësia duhet jetë instaluar në gjitha do thot formatet e shoqënisë. E sidomos pavarësisht kudo që pavarësisht prej ardhje, gjinisë, madje edhe etnisë, madje edhe të besimit, sepse e kemi obligim ti llogaritim si qenie njerëzore, e qenia njerëzore pavarësisht besimi, pavarësisht etnie, është vepër më madhështore Allahut dhul xhelal. Zoti i madh thot në Kur'an: Ja juhen nas, që mas pari thirrja e Zotit, o ju njerëz. Nuk ka thonë o ju besimtar, ose o ju musliman. Edhe pse ka thirrje, o ju musliman, o ju besimtar. Mirë po në këtë rast i ka thirrë Zotit e gjithë, musliman e ju musliman. Ka thonë inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ne ju kemi kriju juve prej një mashkulli dhe një femre. Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila. Ju kemi bënë popuj edhe në kombe. Shumë interesant, për çka o Zot? Le ta'arafu, ju ta njihni njëri tjetrin, ju të luftoni mes vetë, ju ta kundërshtoni, ju ta luftoni njëri tjetrin, ju ta mbysni njëri tjetrin, ju t'ja mohoni të drejtën e njëri tjetrit. Edhe çka ka thonë fund, inna akramakum indallahi atqakum. Më i miri për jush tash, më i miri për jush o njerëz është ai i cili më së shumti e respekton thirrjen e Zotit të tij. Në atë metodologjinë islame thomi, më i devotshmi është më i miri të Zotit. E cili është më i devotshmi, ai i cili e ngon Zotin. E çka thret Zoti? Zoti thret në drejtësi. Prandaj njerëzit duhet ta kenë parasysh se kur njeriu e ndëron tjetrin, ai realisht e ka ndëruar veten e tij. Për këtë arsye kemi ajete me dhjetra, edhe të njëjtën kohë hadithe, e sidomos në këtë rast u potencu dhuna familjare, cila është e papranueshme, është e ndaluar, është e luftuar. Ko ajete dhe hadithe që bëjnë thirrje në mirë kuptim, në dashamirësi mes vete, jo raportet prind fëmijë ose burr dhe gru, raporte të egra, por raporte të ndërtuara përmbi dashuri, përmbi mirë kuptim. E kemi shëmbulltyrën Muhammedin alayhi salatu wassalam, i cili thot më i miri prej jush është ai i cili sillet më së miri me gratë veta. E thot më i mirë, më së miri unë sillna thot me gratë e mia në familjen time. Është pejgamberi alayhi salatu wassalam i cili ka ditë edhe mi menaxhu situata shpeshherë se nuk është jeta gjithçka bardh. Ka edhe zi, ka edhe situata të pakëndshme. Mirë po, janë të pritshme. Mirë po ne duhet, për shembull nëse baba pak nervoz, e vladi duhet më kon pak më sa Berline, se eventualisht fëmijët e ta nuk kanë kalu mirë në shkollë, me ndonjë lëndë caktuar. Ne duhet i marrim më të mirë, sepse vetëm me fjalë të mira, me vepra të mira, me sjellje të mirë mund ta ndërtojmë atë të cilën neve na mungon. Zoti neve na fton. Prandaj, shumë është interesant se shpesh herë feja islame sulmohet padrejtisht, edhe ju vënohen padrejtisht disa adete prapanike, të cilat nuk janë, do të thotë, as në moralin e islamit, as në kulturën dhe civilizimin islam, as në historinë islame, sepse kur ka zbrit Kur'ani edhe kur ka ardhur Muhamedi alayhi salatu wasalam, është gjendë një rreth shoqëror i cili e ka luftuar të tjetrin në formën më të keqe të mundshme. Madje gratë në atë kohë nuk kanë pas asnjë të drejtë. Madje ka qenë edhe pjesë e njolljes së turpit me pas njeriu vajzë. Anë Islam është e kundërta, nëse një njeri ka dy vajza, e ka një mundësi të artë të Allahu dhul xhelal, se nëse i edukon ato edhe sillet mirë me to, në emën të Allahut e ka derën e hapur në xhennet. Ajo grua e cila i bindet burrit vet, e harun derën e burrit vet, e kujdeset për moralin e burrit vet, e kujdeset për familjen e saj, e për fëmijët e saj, ka me hyrë në xhennet prej cilës do 8 dyrëve të xhennetit.
Pastaj, a nuk është revolucion i madh për të drejtën e grave, ku i madhi Zot një prej sureve më të dashurat muslimanëve është suratun Nisa, kaptina e grave, që nuk e gjen askush tjetër. Pastaj e sheh Mariemi, është për shembull Mariemi nana e Isaut alayhis salam, e cila ka një pozitë të patjetërsueshme të respektit dhe nderit të muslimanëve. Aja komplet një sure Zoti i Madh ka emërtu me kaptinën Merjem. Çka thot kjo? Çka flet kjo? Pastaj a nuk është e rastit që Allahu i Madh ati kof shumë fal e ka bëu që xheneti i Allahut më kon nën këmbët e nanës. Po kjo është madhështore. Për këtë nuk mundesh me gjetë as. Kur kemi parasysh këto fakte, atëherë i vjen dhuna ndaj gruas në asnjë rrethon. Ajo tregon likësinë e njeriut. Ajo tregon linçimin e tij. Ajo tregon që njeriu është parapanik. Një njeriu i cili është fisnik, ai sillet mirë me gruan e vet. Ai e edukon vajzën e saj. Për shembull edhe në rrafshin kombëtar të na shqiptarët. Nëse nuk marr ku kisha me përmend shumë është interesant një nuancë e cila ne e kemi taku, e sidomos prindërit tanë ka qenë më aktive dhe në kohën e gjyshve, unë e tham në atë zhargonin popullor, në kohën e pleqve tanë. Ata kur i kanë martu djemt e tyre, ata kanë hulumtu me i gjetë ato vajza të atyre nanave ose të atyre shtëpijave që është mbjell edukata dhe respekti i ndërsjellët. Për shembull, atje në Ndrenic e kemi një pleqnar i cili krejt shqiptaria do thot shërbehet me të kaluarën e tij dhe me thënien e tij. Ai është Xhemal Aga apo Xhemal Obria. Xhemal Obria thuhet që ka pas një djalë, emrin Bahter e ka pas, edhe ky ka qenë interesuar me martu djalin, e ku me martu, ku me gjetë nuse, ka thonë vetëm shtëpia e Shaban Kajtazit në Kijev. Ai ka qenë baba i Ramadan Shabanit, i cili është i njohur për pleqni. Shumë është interesant kjo. Kur ka shku, e ka po vajzën e vogël, ka qenë ende e vogël, se ky djalin e ka pas ende të ri për martesë. Po duke qenë ende të ri, ai ja ka vënë synin kon me bë mik. Kush ka më ardhë nesër edhe ka më bo edukatorja dhe nana e nipave të mi. Kjo është shumë është më rëndësi. Për këtë arsye, kjo është një prej elementeve dhe nuancave përparsive dhe përparimit të karakterit njerëzor që kanë pas shqiptarët. Edhe i thot Shabanit dhe kujna kjo vajzë, thot kjo është jetime, thot se është mesa jam, se Shabani pas ka pas dy bineq, Bajramin edhe e pas ka pas Ramadanin. Bajrami pas ka ndru jetë i ri, pa e pas ka lënë që të fëmijë jetime. Edhe thot, çka shumë është interesant epilogu, thot, unë kam thot një djalë, thot të ri, thot, e unë kam qef thot me ty mu bo mek. Na jemi shok, ata kanë plesnu problemet, ata i kanë zgjidh problemet së bashku. Mirë po thot për izet Zotit, thot, forca marrajen. Që kjo po më interesant, që ka thonë Xhemal Aga, forca marrajen. Pse forca marrajen? Sepse nesër kjo bi ka mu bo reja jeme, ka mu bo nusja djallit tem, ka mu bo nana e nipa dhe të mesave të mija. Nëse ka edukat, kjo edukat vije këtu. Për këtë arsye shumë është më rëndësi në Islam e këtë kulturë kanë pasur edhe shqiptarët, për cilin na në asnjë rrethon, pse jemi në kohë globalizmit, ne duhet t'i paraprimet, bashkëpunojmë me të arriturat teknologjike, por në asnjë rrethon karakterin, kulturën, edukimin e mirëfillt të familjes. Familja është gjithçka. Familja është bërthama shoqënisë. Ne po flasim për një gjendje tjetër ku gruaja është më shumë e sulmuar. Për këtë arsye duhet me pas parasysh edhe gratë më kanë më të arsyeshme, edhe burrat më kanë më të arsyeshëm, të dy palët e duhet ta mbështetin njëri tjetrin. Të dy palët e kompletojmë njëri tjetrin. Nëse vetëm bëjmë sulm ndaj gjinisë kundërt, në këtë rast mashkullit ose vetëm femrës, secila i ka detyrat. Nëse na nuk jemi të njëjtë, të barabartë. Përmend edhe më herët këtë bashkëpunim edhe mirë kuptim. Të barabartë para Zotit, pastaj edhe para ligjit jemi. Mirë po të njëjtë nuk jemi. Çka ka detyra gruaja, burri nuk mundet me i bë. Po çka ka detyrë burri, vallahi gruaja nuk ka mundësi me i bë. Prandaj duhet bashkëpunim i madh. Prof, desha të ndalem te çështja e kësaj kohë, kësaj situate që ndodhemi tani me Covid-19 dhe janë paraqit plot raste të dhunës në familje. Si e keni pa ju këtë fenomen? Pse ndodh një gjendje e tillë? Kjo është evidente, Bujar, për faktin që
edhe statistika tregojnë një rritje të numrit dhunës në familje në nivel global, por edhe në Kosovë deri gjatë muajit shkurt, sepse evidencë për muajin mars akoma nuk janë, gjatë muajit shkurt janë paraqitur 149 raste dhunës. Dhe deri në muajin shkurt, dhe si diçka e tillë mundemi të thonë që ka ndikuar në mënyrë negative, anipse do duhet ndikonte në mënyrë produktive ky izolimi që e quajmë dhe ky karantinimi, por ka ndikuar në mënyrë negative. Dhe lind pyetja si ka ndikuar në mënyrë negative. Njerëzit kur janë izoluar në thojza, sepse du me fol pak për izolimin. Njerëzit kur janë izoluar në thojza nuk e kanë menduar se kanë me nejt të izolum ose në shtëpi kaq gjatë. Ata nuk e kanë krijuar një rutinë afat gjate, po kanë kriju një rutin afat shkurtër, pra fluja nuk e kanë ndru fare rutinën e përditshme nga shputja punës, kur individët kanë qenë në punë aktivitete ndryshme. Dhe tash ju ka arë një izolim afat gjatë. Kjo jo domosdoshmërisht është kriju te këta, sepse këta nis për rekomandimeve që BSH-ja i thëke që ka me qenë mesi marsit, fundi marsit, mesi prillit, fundi prillit, që ka me kalu kjo situatë pandemike, por kjo pos gjatë. Por faktikisht këtu është një fenomen tjetër që dhuna në familje po rritet. Përpos problematika ndryshme ekonomike, për shembull ku shumë individ ndoshta janë përjashtuar prej pune, është tani faktor ekonomik, janë edhe problematika apo si individi e ka mbjell, e ka fut në trurin e tina termin izolim dhe termin karantinim. Ka qenë pikrisht kjo, me një fjalë, ndikimi negativ i mediave, tash mediajnë edhe ju nëspe akuzojmë, sepse këto a kemi përvecue, po ndikimi media botërore që e kanë qujtë izolim dhe karantinim dhe ne kemi marrë dhurat nga ata. Dhe, kur kemi menduar që kemi mu izolu në shtëpi, ne kemi menduar që izolimi, automatikisht truri jonë e lidh izolimin me diçka që është burg. Izolimi do të burg. Dhe kur ti mendojsh izolimin si burg, si burgose, atër kjo të angjall një mendim negativ. Ne e ushqym trurin ton, qëndrimin në shtëpi kemi quajtur izolim dhe e ushqym trurin ton me një mendim negativ. Në vend që të thomë kemi me qëndru në shtëpi, me ushqym me një mendim pozitiv, ne thamë kena me u izolue, atëherë ushqym trurin ton me një mendim negativ. Ky u akumbulu, por në sferën e trurit. Pastaj, kena mu karantinue. Kur ke thonë kena mu karantinue, kur kam thonë individet kena mu karantinue, kena pas, kena ndryshme, gjithmonë na kujtojnë ata filmat me lufta biologjike, me lufta kimike, kur individet njerëzit i marrin një fusin mrena një ambienti me një murit lartë, me gjemba, kush del vrojnë në gjona tilla, atëherë kemi mendu karantin. Ose kemi përdor termin karantin, çka do të thotë karantinë, kemi menduar si një kontinjer ose një magazin ku individet mbyllen gjona tilla, dhe nëse kemi menduar se karantin, po i thonë asaj shtëpisë tonë. Vetveçim. Karantinë është ajo shtëpia jone, ajo shtëpia mirë që shumë ku i ka munguar. Pra vend me ushqye, karantinë me thon shtëpia, qëndrimi në shtëpi ose veçimi në shtëpi, me ushqy trurin me diçka pozitive, kemi ushqy trurin me diçka negative, dhe këto janë akumulu. Dhe tash me zgjatjen e kohës, qëndrimi në shtëpi, individet kanë filluar me kuptuar se me të vërtetë ndoshta ai mendimi negativ izolim ka kaq kjo. Dhe ata nuk e kuptojnë se kjo është diçka shumë e mirë. Kjo ndodh edhe për faktin se shumë individ sa herë të hapin televizionin këtë kohë të izolimit apo qëndrimit në shtëpi, sa herë të hapin televizionin shohin skena nga më ndryshmet. Apo zgjedhin të shohin këto skena. Apo zgjedhin të shohin. Faktikisht për informacione. Faktikisht kanë mundësi me zgjedh, po kur truri ta kërkon një mendim, kur ta kërkon një shembull negativ, ti asnjë tjetër nuk e shef. Asnjë tjetër nuk e shef. E gjen atë mendimin negativ, sepse truri ka nevojë me ushqy. Dhe kjo pastaj ndikon rritjen e stresit, kur rritet stresi pastaj faktikisht ndikon tek dhuna në familje e gjëra të tilla. Do të thonë, do të më pas parasysh se gjatë kësaj kohe bie edhe niveli i disponimit të individ. Po. Bie niveli i disponimit të individ. Do të flasim për disponimin ndërkohë mirë, po pra kur jemi këtu është e pritshme pra tek njeriu që të ndodh ramja e disponimit dhe pastaj të vijë edhe deri tek kjo më e keqja shkaktimi i dhunës që nuk është e arsyeshme normalisht. Faktikisht rënia e disponimit Bujar është e pritshme në këtë kohë, rënia e disponimit është e pritshme edhe në sinë e dimrit, siç kemi thënë. Po faktikisht individi do të më gjetë metoda dhe mënyra alternative që disponimin e tij me ngrit, sepse gjatë kohës kur individi është në shtëpi,
dhe kyçet në rrjetet sociale, atëherë disponimi tina në zero. Për faktin se ai largohet nga ambienti jashtëm. Ai nuk i krijon vetes aktivitete fizike, nuk e gjen tek vetja njeriu në krijues se aktivitetet fizike me bën në shtëpi. Unë pëlqej pra një shembull kur një trajner e kish kthy shtallën në palestër, me zhvillu aktivitete sportive apo aktivitete fizike, edhe në kuptohet mungesa aktivitete fizike. Pastaj në këtë kohë dosh Zoti po ngrohet edhe koha, po janë përzjedhje stint. Kjo është si pasojë një fenomeni. Dhe si diçka atil, dimrit ishte nxehtë, tash na erdhi pranvera dhe temperaturat natën po janë minuse, po janë mbore, individi s'po ka mundësi as më ekspozue ndaj rrezeve diellit për me përtit vitaminën D. Pastaj është mungesa ushqimit të rregullt ose ushqimit të shëndetshëm, ku individët ushqehen për shembull me ushqime yndyrna me sheqerna dhe stimulojnë rritjen e ankthit dhe stimulojnë rritjen uljen e disponimit dhe si diçka tillë mungesa e ushqimit mirë, mungesa rrezeve të diellit, mungesa aktivitete fizike ndikon që tek këta individ mos më prodhuhet, siç kemi thënë, një kimikat që quhet serotonin. Serotonina ndikon në mënyrë direkte në rritjen e disponimit të individit. Serotonina ka atë efektin domino, e rrit edhe dopaminën, që e rrit përqendrimin. Dhe mungesa e sekretimit tyre dy hormoneve, atëherë e stimulon sekretimin e melatoninës, që melatonina individin e fut me një gjendje, e ul disponimin tina dhe e fut me një gjendje stresante. Sa gjendje stresante pastaj ndikojnë edhe shumë faktorë tjerë, po supozoj kushtet ekonomike mund me kanë hiç të mira. Individit i vjen lajmi nga punëdhënësit që e kanë përjashtuar prej pune, edhe faktikisht kjo është diçka shumë negative. Dua të përmendi këtu një detaj kur bëhet fjala për vetveçimin, po e quajmë kështu këtë çështjen e izolimit, sikurse është përhapur në shoqëri. Duket sikur nuk është diçka rrisi për individin kjo, pasi që njerëzit marrin pushim nga puna, 1 javë, 2 javë, 3 javë, kështu me radhë, dhe janë njëkohësisht gjatë kësaj periudhe kryesisht janë me familje, janë në shtëpi. Pse gjatë kohës së pushimit nuk ndodhin konfliktet, ndërsa në këtë situatë ndodhin? Sepse gjithçka çka është pothuajse e imponuar. Ka pasoja, ka predispozita me ngjall pasoja, me pas pasoja negative. Por kjo nuk ngjall të çdo individ, sepse fundi shpesh e kam potencuar dhe potencoj, ndoshta isha izoluja 2 javë ose 3 javë, apo tamam me pushue, sepse kemi shumë nevojë me pushu. Dhe individët këtë pushimin 2 javë, 3 ose 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, do të më shfrytëzoj për aktivitete, për produktivitet, dhe jo të gjithë e shfrytëzojnë për dhunë familjare se për probleme, shumica shfrytëzojnë për produktivitet, sepse janë fëmijë ata që e kanë prit prindin e vet për me takue, janë prindi është ai që me u bëhe një fëmijë, dytë me fëmijën e vetë, do të më bëhe një artist, do të më bëhe një aktor, do të më bëhe një piktor, do të më bëhe një shok i mirë me fëmijën e vetë, me e shfrytëzu për produktivitet, pastaj gjatë kohës apo gjendrimin shtëpi prindërit për shembull ose familjarët mund me veç nëse hedhin një veshtrim rreth rrotull shtëpisë vete, gjen plot punë tjera të papërfundume si pasojë mungesës të kohës kur kanë qenë të angazhuar punë. Dhe ata aty mund me fillu me punue. Pra individët mund me shfrytëzu për produktivitet, por varet se si individi e ushqen trurin e tij. Nëse individi e ushqen vetëm me këto ide negative, është faktikisht diçka e pakalueshme. Këto emisione tash po të kallëzoj drejtën që u bënë jo shkarkimit qeverisë, jo zgjedhje, në një aspekt na kanë lodh, por në një aspekt ndikun shumë pozitivisht. Se lajmi i parë si u hapshin kanalet televizive ishte vdishin kaq, u infektuan kaq. Tash muaje po jetë pothuajse në pjesën e fundit skemës programore të lajmeve dhe po merren me politikë. Pak po bojnë hajgare me ta, pak po merren, po me një fjalë pe e kalojmë atë pjesën e pandemisë. Po, edhe Hoxh u përmend pra më herët kishte këto ditë raportime për dhunë në familje. Sa është e rrezikshme kjo, pasi që po cënohet shtylla e familjes, siç është gruaja? Patjetër. Mendoj që kjo është një prej treguesve të qartë se kjo shoqëni dhe këto familje kanë nevojë për një uri më të thukta ndaj fesë islame. Sepse feja islame na mëson se gjithmonë njeriu në virtyti i mëshirës, i rahmetit, duhet të jetë prezant dhe në asnjë rrethon nuk duhet të nënvlerësohet. E sidomos në kohë të pandemive apo në kohë të sprove, ne e thojmë në kohë të sprove, çfarë është duke përjetuar mbar globi njerëzor.
njerëzimi duhet me plot kuptimin e fjalës, jo vetëm të mirët me pasojat, në këtë rast nuk dua ta nënvlerësoj mundin e askujt, madje as domethënë preventiva që morën në nivel shtetëror, institucionet, për shkak se mund të bardhët komplet prej mjekëve, infermierët e kështu me radhë, të gjithë janë në ballë për ballë këtij virusi, i cili është i panjohur ende edhe për shumë shkencëtarë dhe shumë dietarë të lëmës së mjekësisë, por çfarë shumë në rëndësi ne duhet mirëm edhe pak me pasojat. Do të thotë përveç pasojat me marr me shkaktar, desha të them. A thu vallë pse? Sepse shkaktarët të cilët ne mundum të evidentojmë gjatë terrenit janë se njerëzve ju ka dobësu imani. Besimi në Allahut, ati kuf shumë falë. Që është shumë rëndësi. Ne nuk e nënvlerësojmë të merrit me pasoja, në këtë rast mjekësia, shumë shoqatat humanitetit, domethënë bashkëpunimi, sadaka, lëmosha, në gjitha nivelet janë për gëzim. Shoqëria është në nivelin, do të thotë, e bashkëpunimit në nivelin e mirë të kënaqshëm. Mirë po, ne kemi harruar mirëm edhe me diçka tjetër, që është shumë më rëndësi në këtë pikë. A thu vallë cila është raportet tona me Zotin. A thu vallë, ku gabum na si njerëz, pse dështum, pse lajthetum, pse na e provokum hidhrimin e Zotit ndaj neve, që na sprovoi Allahu me këtë. Unë nuk po du me thonë që Zoti na dënoi. Mirë po, a thu vallë, a kanë hise gjunohet tona në këtë pandemi komplet njerëzore, të dikush ma shumë, të dikush ma pak, pavarësisht se cili do duhet me ditë, mirë po, mos të mendon njerëzimi që ka përcehet kjo situatë pa ju kthy Allahut, duke filluar prej familjes, se nëse na mirremi me shkaktarët, nuk kemi me pas ku mu marr me zveti. Po kemi me pas ku për me bashkëpunu me zveti. Sot tregon qartazi se këta njerëz që janë izoluar, po sikur e theksove edhe ti veçim. A e ki parasysh, ata kanë më marrë me zveti sepse ata ende kanë mendjen se si me dalë. O nuk dilet pa u përmirësu. Pa na pështu Zoti i madh, ati kof shumë falë. Prandaj duhet me fillu me rast stikfar, me kërku falje të Zotit. Na kemi gabime, kemi lëshime, kemi lajthitje në raportet tona me Zotin shumë. Populli duhet me kthy ibadetit, populli duhet me kthy Zotit. Pastaj edhe duhet me kthy edhe njëri tjetrit. Deri kur ky popull mendon se është përparimtar dhe me ecë përpara, derisa nuk e respekton prindin e vet, derisa nuk respekton nonën e vet, derisa nuk e respekton babën e vet, derisa prindrit nuk kujdesen për edukimin e mirëfillt të fëmijëve të vet. More gruaja ka respekt, more gruaja duhet me pas nder, e duhet me pas edukat, po edhe burri more duhet me pas edukat dhe respekt, se ne jemi qenie njerëzore dhe ne jemi bit e dikujt, po edhe gratë tona janë bijat e dikujt, ato në amanetin na u kanë dhënë. Zoti ka dhënë fëmijë. Hajde marr pak të mendojmë, a thu vallë çysh është gjendja shpirtërore emocionale një çifti i cili me 20 vjet pret një vaj fëmijën në familjen e vet. Ata pse na nuk e falenderojmë Allahun edhe nuk mirëm me edukimin e tyre. Shpesh herë plot njerëz thonë as sikur na kish fal Zoti. Po sikur na kish fal Zoti, kur po na i fal Zoti, pastaj edukimin ndaj tyne po jemi shumë të mangët. Prandaj dhuna nuk është zgjidhje, me dhunë nuk ka mundësi të i kalohen këto situata. Populli shqiptar ka kalu si popull edhe para 21 vite prej një okupimi fashist serboslav, i cili ka qenë një genocid i papërshkruar në historinë më moderne të njerëzimit. Mirë po sot jemi në situatë të re, sot jemi të ballafaqur me një virus i cili nuk shihet, jemi të ballafaqur me një shthurje shumë të madhe, me një ndrrim komplet të mënyrës së jetesës tonë. Tash jemi në prag muajit shajt Ramazanit, inshallah i kthehemi normalitetit, mirë po mbaz indikatorëve që në terren do të mbetëm në prapë të izolum, prapë do të mbetëm pa xhamia, prapë do të mbetëm pa taravia. Nuk po du me dhënë lajme të këqija, sepse disa media vërtet nashta prej mos më keq kuptoni në asnjë rrethon, përkundrazi edhe ju e keni, do të thotë, atë prestigjin e juaj. Mirë po shpeshher duhet të jeni edhe psikolog në këtë drejtim, sidomos në lancimin e lajmit, sepse nëse është duke u prit për shembull marrja përgjigjes për një analizë saktuar të Covidit, a e ki parasysh më varet edhe çysh transmetohet çaj lajm, se pastaj ai po
po bën refleksione negative në këtë drejtim. Ka pasur raste më herët, ndërsa tani është pak më e mirë sepse të gjithë kemi nevojë që të vetëdijsohemi këtë drejtim. E lut Allahun e Madh që të na udhëzoj, të na fal, ju bëj apel familjarëve që të kenë sabër, nuk të i kalojnë këtë punë pa sabër, tash jemi tu hi në një fazë tjetër për me i dhënë stimulim sabrit ton. Unë kisha me i thonë të gjithë njerëzve në këtë rast, dijeni se jeni pjesë e historisë. Jemi pjesë e historisë. Dhe para se të kalojmë te psikologu të dashur miq, ku do të flasim edhe nëse ndikon e kaluara apo fëmijëria e çifteve në jetën e tyre tani, ne do të shkputemi për pak çaste dhe më pas rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Vazhdojmë tutje të nderuar miq këtu me emisionin Këndi i diskutimit. Në studio jemi me dy të ftuar me të cilët po flasin për dhunën që shkaktohet në familje, sidomos gjatë kohës së Covid-19 dhe kalojmë tek ajo që edhe i premtuam shikuesit, na thoni se sa ndikon e kaluara e çifteve, pra që nga fëmijëria e tyre, që nga rritja e tyre në familje të ndryshme, pastaj edhe performanca e tyre gjatë jetës bashkëshortore. Ky është një faktor shumë domethënës, ku një fëmijë i rritur me prindër që kanë ushtruar dhunë, që kur të rritet me modelu prindin, pra me modelu prindin dhe me ushtruar edhe ai dhunë ndaj çiftit vet. Pastaj e marrim vetëm me sqarojmë te. Kur një fëmijë që është në moshës 2, 3, 4 vjeçare, e shef një ushtrim dhunës në familje ndaj prindërve, ai e regjistron trurin e vet si një traumë. Dhe ai e mban atë traumë të heshtur deri në moshën madhore apo në moshën adoleshencë. Ai e rishfaq her pas here me sjellje agresive, me sjellje antisociale, gjëra të tilla, por kur në moshën adoleshencë ai e rishfaq formën e dukshme. Në moshën adoleshencë ai trauma regjistruar që nga fëmijëria kalon në një psikozë. Dhe pastaj kjo patjetër që ka ndikim thelbësor në raportet e çifteve dhe në ushtrimin e dhunës. Pastaj mund të jetë për shembull kaluara stresante në individi dhe pastaj në raportet familjare, në raportet bashkëshortore, ajo ripërtrihet ose rikujtohet si një stres post-traumatik. Dhe sa rikujtohet si një stres post-traumatik, atëherë ndikon në shkaktimin e dhunës. Pastaj janë faktorë shumë ndryshëm, po supozoj që cilën ne mundim me identifiku herët, po ajo primarja ka rëndësi shumë. Një fëmijërie e shnosh, një fëmijërie që rritet, një fëmijë që rritet me prindër që nuk ushtrojnë dhunë, me prindër që ushtrojnë dashuri reciproke njëri ndaj tjetrit, pa tjetër dhe detyrimisht ajo dashuri ka me qenë edhe si ombrell për fëmijën. Dhe ky fëmijë rritet, pra krijon atë fazën e sigurisë dhe të mbrojtjes nga prindër dhe i modelon. Nëse një fëmijë që rritet në një ambient familjar të dhunshëm, ky fëmijë patjetër se ka me reflektu atë dhunë kur të rritet sepse është i pasigurt. Dhunë shkakton vetëm njeriu që është i pasigurt. Ai që është i sigurt nuk shkakton dhunë. Dhunë shkakton vetëm ai që ndihet i pasigurt dhe modelon dhunën si mjet sigurie, si mekanizëm. Dhe kjo nuk ndodh vetëm gjatë martesës, por edhe gjatë rritjes së fëmijës. Sikurse që është kohëve të fundit i përhapur edhe bullizmi nëpër shkolla. Eksakt, kjo një diçka që ka zanafillën nga fëmijëria ashme. Kanë qenë për shembull, është një fenomen shumë negativ që po përhapet me të madhe, që na psikolog duhet me thonë boll mo, me dal me ndërprej dhe si mundim me ndërprej. O shumë lehtë me ndërprej. O shumë lehtë me identifikua ata fëmijë që kanë trauma, sepse fundit ekzistojnë disa teknika në psikologji që përdoren vetëm me vizatim tek fëmijët ne mundim me identifiku traumat. Një fëmijë e ordinon ose e orienton me vizatue një shembull, po supozoj personalitetin një individ, një njeri, ose një shtëpi, ose një pemë, ti me onën e interpretimit asaj analizës shtëpisë ti e kupton marrëdhëniet në familje që i kanë ata individ. Pastaj me onën e vizatimit të njeriut e interpreton dhe mundesh me identifiku sa trauma janë te ai fëmijë. Dhe pastaj shumë lehtë ta fëmijë me identifiku dhe me përcjell gradualisht. Po këtë nuk është vetëm vullneti i psikologut, se psikolog nuk mund me bëni diçka të tillë pa përkrahjen e shtetit, po është shteti ai që duhet me marrë një vendim që mu identifiku çdo fëmijë që është
i traumatizun dhe më përcilën vazhdimësie. Vetëm kështu mundemi me funksionu dhe me pas një shoqëri shumë shnosh. Ani pse shoqëri shnosh kemi, po faktikisht një shoqëri që nuk shfaq ndoshta psikozën tarme. Po, dhe çka duhet të kenë parasysh njerëzit në këto situata krize, sikurse që jemi tani me Covid-19, si menaxhohen këto situata? Po në aspektin psikologjik, personat që kanë problematika tilla, mosmarrëveshje familjare, problematika ndryshme, do të me pas parasysh që ekziston një terapi psikologjike, mund me anën e psikoterapisë, ose mund për shembull me anën e terapisë në çift, me të kalu një situatë të tillë. Por një situatë të tillë të kalohet kur ata kanë bashkëpunim mes vetë dhe mirëkuptim, sepse shumica në raste çiftet kanë bashkëpunim dhe mirëkuptim, por kanë mosmarrëveshje. Atëherë, nëse këta individ kanë bashkëpunim dhe mirëkuptim, këta drejtohen tek psikologu dytë, jonioni dytë, dhe pastaj këtu zhvillohet terapia në çifte. Pastaj këtyre individëve duhet me përkrah në aspektin psikosocial. Sepse ndoshta janë thjesht faktorët psikologjik stresant ose faktorët social që shkaktojnë diçka, pra ne duhet me identifikue se ku janë problematikat. Kur të gjejmë problematikat, ne mundi me punu. Mirë po ajo që unë mund me thonë, tash kirkoti nuk i mundësi me ushtruë ose nuk i mundësi me trajtu askan në mënyrë fizike. Andaj si diçka tillë, ne kemi vendos, e kam potencuar, ne kemi vendos numra telefonit, jena 17 psikolog nga Kosova në Shqipëria, i kemi vendos në internet numrat e telefonit për 2 shoqatat dhe kemi shumë thirrje nga më ndryshme. Dhe janë disa thirrje që janë pikërisht edhe për dhunën në familje. Ne ato raste për shembull ne i këshillojmë si me të kalu këtë situatë emergjente, mirë po ato raste kanë sukses vetëm në terapi fizike, pra terapia në seanca që do të jenë ato. Po, tani së fundmit po zhvillohen edhe seancat online, vetëm që të mos keni seancat online zhvillohen, neve seancat online me telefon apo me WhatsApp, me Viber, i zhvillojmë me individet që me mbajt ata në mënyrë kontinuele të vazhdueshme, sepse faktikisht seancat online kanë me pas produktin e tyre negativ. Sepse jo çdo kush i kupton terminologjinë, jo çdo kush e kupton formën e shkruar, jo çdo kush e kupton formën e lexuar, sepse fundja fundit demografia ndryshon, mentaliteti ndryshon. Andaj si diçka e tillë ajo që duhet me pas parasysh këtë rast, duhet me pas se gjithçka është kaluese. Çdo punë ka një fillim dhe ka një mbarim. Me rëndësi të jemi durueshëm dhe të jemi miru. Pra kjo kërkohet. Hoxh, si mbron Islami të drejtat e gruas? Çfarë ka porosit Muhamedi alayhis salam në këtë drejtim? Muhamedi alayhis salam është shëmbulltyra e njerëzimit. Sikur njerëzimi të merrte përsi për këshillat edhe porositë e pejgamberit ton alayhis salam, mos pakti njerëzit do të kishin probleme. Dhe të gjitha problemet do të zgjidheshin, sepse nuk ka shoqëri pa probleme, por kërkesa jonë është që këto probleme të zgjidhen në formën më të mirë të mundshme. Zgjidhja e problemeve ndër bashkëshortore duhet të jetë vërtet zgjidhje e mençur. Edhe gjithmonë ai i cili lëshon pa të Zotit i Madh ka pozitë të jashtëzakonshme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili lëshon pa për hir të Allahut, vetë se Allah do ta ngrit atë. Qoftë ajo gru apo qoftë burr. Për këtë arsye në të kaluarën mirën me pajtime të gjaçeve, pajtime edhe të çiftit bashkëtorë. Kjo pjesë, çka do të thotë kur thoni të lëshojnë pe? Të hasin në më shumë mirëkuptim, të i kalojnë këto situata, të i kalojnë, të zgjidhin, mos të kërkojnë përgjigje ideale shpesh herë në pozicione të palakmueshme. Qysh? Për shembull, njeriu është nervoz. Njeriu është, do të thotë, problemet e punës, problemet e rrugës, mos t'i sjell në familje. Pastaj duhet me pas parasysh se sot nuk është e lehtë ta rrethsh një fëmijë. Nuk është lehtë me rrit asht, kanë thonë plakat edhe ato loket e vjetra. Shumë është e vërtetë kjo. Sidomos në këtë kohë kur të tjerët shpesh herë do të thonë edukimet ndoshta edhe të mrapshta kanë hise më shumë në për familjet tona se sa edukimet e mbara. Nëpërmjet rrjeteve sociale, ku fëmia jonë janë të ekspozuar para rrjeteve të ndryshme, para lojrave të ndryshme, ato me siguri se do të bëhen pastaj pa dasht pjesë e një edukimi të keq. Prandaj feja islame i thret njerëzimin në mirëkuptim, e sidomos
sidomos respekti I cili duhet të ndërtohet mes gruas edhe burrit saj. Edhe burri duhet ta ketë parasysh se e ka marrë nusën e vet në emanet. Ati sa më thonë emanet, kur njeriu e ka këtë edukim të mirëfillt, nuk është e rastit në dijen islame, është e cek nëse dën fëmijë të edukuar, duhet fillohet edukimi me të qysh 20 vjet para ardhjes së tij në këtë botë. Që I bie, duhen prindrit ende pa u martu të jenë të edukuar. Prandaj procesi I edukimit është një proces I cili do duhet jetë I pandalshëm. Edhe në këtë rast, ne duhet të kemi për shembulltyr dhe yrnek Muhamedit alayhi salatu wassalam. Këto probleme sot që kemi në terren nuk zgjidhen pa pas ndikim edhe edukimi I mirëfillt fetar. Prandaj shfrytëzoj rastin, përderisa jemi në kohë pandemie, inshallah don Zoti edhe institucionet tona shtetërore të mendojnë bile të paktën një orë të fesë islame, edukimit fetar në këtë rast, në ashtu fesë islame dikush mundet me na keq kuptu, po qëllimin e kam edukimi fetar, qoftë islam apo varësisht prej komunitetit, qoftë islam apo katolik, secili e ka të drejtën me e dhënë ndikimin e vet fetar, edhe neve hoxhallarëve me na dhënë mundësi me hime dietar në shkollë, mënyrë që të edukojmë fëmijët e tonë, se përmendet I bullizmin. Prej ka qenë, ke kur nuk ka qenë edhe në kohën më të keqe të mëshme kur kemi jetu në kohën e Serboslavis, në zonca, na kemi qenë në zonca vetë, po kur e kom pa mësuesin, pasha të madhe në zot respektin dhe nderin në formë më të mirë të mëshme. Mirë, po sot nuk ka kurfar respekti, nuk ka kurfar nere, nuk ka kurfar tute, jo në kuptimin negativ, por kuptimin pozitiv jam të e thonë. Prandaj duhet të ushtrohet edukimi fetar duke fillu qysh prej qerdhës. E lere ma, do më thonë, parashkollor, shkollor, e kështu më Dhuna në përgjithësi është evidente në vendin tonë, por sa janë të gatshëm njerëzit në përgjithësi ta te kalojnë hidhrimin? Çfarë thot përvoja juaj në terren? Megjithëse këto ditë nuk mund të angazhoheni mirë, po si e vlerësoni ju këtë? Unë e vlerësoj që punë ka shumë këtë drejtë. Nuk kanë punë vetëm psikolog të nderuar dhe të respektuar, por kemi punë edhe na hoxhallarët, për shkak se ne merrem me anën shpirtërore dhe emocionale. Njerëzit kur bindën se gruaja është e barabartë me burrin e vet në të drejtat para madhnisë Allahut, atëherë kur respektin e bën për hir të Zotit ndaj gruas vet, jam I bindur se do ta fitoj edhe kënaqësinë e Zotit. Nëse njeriu e bën një jetë kështu, edhe kështu ndërtohet sjellja e mbi një edukim të mirëfillt dhe një karakter të jashtëzakonshëm njerëzor. Jam I bindur se do ta fitoj kënaqësinë e Allahut, atij I kof shumë fal. Nuk zgjidhen problemet me dhunë. Zoti I Madh nuk pranon që një njeri ti për ulet atij, madje edhe të bën shahadet, madje edhe të bën namaz me dhunë. Por të gjitha këto të bëhen prej dëshirës dhe vullnetit të tij. Përderisa ne njerëzit jemi të lirë ta zgjedhëm edhe besimin, a thu vallë, prej ka të drejt burri që ndorë ndaj gruas vetë. Edhe pse do raste kemi edhe gratë, na u kanë las drup psikolog do gratë. Kemi do raste, nashta pi bjen adin pak nuancë humori, mirë po megjithatë është me të vërtetë për keqardhje kjo, por inshallah Zoti na udhëzon të gjithë. Amin. Prof, të doja të flasim tek një faktor apo tek një fenomen për cilin diskutohet këto ditë, është edhe çështja e pritshmërive mes partnerëve nga njëri tjetrit apo edhe mes antarëve nga njëri tjetrit. Si duhet të parë kjo çështje, sepse mund të presim më shumë dhe të na rezultojë më pak dhe pastaj vjen ajo pjesa që ju e sqaroni, çështja e zhgënjimit dhe prodhohen pastaj edhe probleme të tjera. Nëse flasim për pritshmëritë mes çifteve, atëherë këto po tham në atë aspektin studimet kanë treguar që shumica e konflikteve në raportet bashkëtorë lindin si pasojë zhgënjimit pritshmëritë e tyre në raportet bashkëtorë burr-grua. Po duhet me pas parasysh që kemi potencial disa herë që efekti I pritshmërive në këtë kohë është shumë më I ulët, jo vetëm për faktin që jemi me një karantinim ose me një veçim ose me një qëndrim shtëpi, por janë ndikimi I stinës e ka efektin e vet tek pritshmëritë. Andaj si diçka tillë
kur flasim edhe ndikimi i stinës se ka efektin e vet negativ tek pritshmëria, pastaj flasim edhe akumulimi probleme të ndryshme, flasim pastaj edhe mungesat e ndryshme, normal që pritshmëritë edhe e burrit ndaj gruas apo edhe gruas ndaj burrit janë më të vogla, janë zhgënjen këtë aspekt, ose edhe fëmijëve ndaj prindërit vet janë më të vogla për arsye se sepse këto ditë arrin të njihen pak më shumë. Ata njihen pak më shumë. Është fatkeqësi të konsiderohet kështu mirë, po kjo po ndodh. Ata arrin të njihen pak më shumë dhe ndoshta fëmiu në imagjinatën e vet e ka kriju një superhero babën e vet dhe këto ditë një babë që ka qenë imagjinatën e fëmijut një superhero, por që jashtë ka qenë alkoolizun, këto ditë është mbyllur në shtëpi dhe fëmiu zgënjehet nga ai superhero sepse ai fillon dhe është bën një person agresiv nga mungesa e përdorimit të alkoolit jashtë. Pra ai superheroi është gënjeu fëmijën e vet sepse e njofti faktikisht, ose nëse prindi ka qenë nga ora 7 deri në ora 4-5 mbrëmje në punë, e ka kriju një fëmijë ideal, prindi, një fëmijë ideal për veten e vet, për fëmijën e vet, tash të ditë njeh faktikisht fëmijën e vet se nuk pas ka qenë ai ideali, sepse aty e shef në realitet cili është, ose ndodhe kundërta burri dhe gruaja përpas aty në pritshmërive në raportet bashkëtorë, ata shohin shumë më afër njëri tjetrin sepse dy të ka qenë marrëdhënie të punës, ai në kolektiv vetë, ky në kolektiv vetë janë takuar vetëm mbrëmje dhe gjatë ditës kanë pasur mundësi as me diskutue dhe ndoshta para shumë viteve kur janë njoft ka qenë ajo fantazia adoleshencës, ajo imagjinata atyre që ata i ka shtimu dashuru, por tash faktikisht mosha ashtyn, po supozoj se kalimi viteve është zbe ajo imagjinata atyre dhe faktikisht individet s'kan mos ka me bisedue. Tani merren me realitetin. Tash merren me realitetin, nëse dikur ata kanë planifikue, nëse vitin e kaluar po supozoj kanë planifikue me shkuën pushime në Dubai ose diku në Turqi, faktikisht këtë vit ekonomia ora dhe pushimet nuk ekzistojnë. Kjo është ajo pritshmëria dhe zhgënjimi. Kjo është ajo që ata shohin se çka do të me realizu, por sa mundi me realizu, ani pse është mirë që këtë kohë me shfrytzu funit për me imagjinu, sepse nuk është të thonë që thjesht me shkue në vende të shtrejta me kryu pushime, sepse ne kemi vende shumë më të bukura, ne s'kemi nevojë funit me shkuën shpesh me djalin tem, thot a ka mundësie me ndru këtë termin det me një qëndrim në bjeshk. Apo din, pra ne kemi shumë vende piktoreske që mundna me shku me vizitu me një ekonomi shumë dot, shumë të lirë. Gjithmonë duhet menduar për alternativat. Gjithmonë duhet me menduar, jo për shembull, jo mos më zhgëny pse se kemi 2000 ose 3000 euro me shku me harxuar në pushime në Stamboll. Jo, i kena vendet tona, peizazhin ton shumë bukur dhe ka shumë faktorë pra nga raportet intime deri tek raportet materiale ose ekonomike ku pritshmëritë janë të mëdha dhe zhgënjimi mund të më koni madh. Po. Dhe edhe nga një pyetje në fund, Hoxh, ajo që kërkohet këtë ditë është forca që njerëzit të falin, të mirëkuptojnë njëri tjetrin, po ku ta gjejnë atë forcë? Allahu i Madh Dhul Xhelal thot me Kur'an vraponi, nuk thot shkoni, apo po thot vraponi, nxitoni, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Gjuhën tonë shqipe, ky citat i bukur kuranor domethënë, nxitoni në faljet e Zotit juaj dhe në xhenetet e Allahut, gjerësia e tyre sa tokë e qielli. Kur i ka numëruar Allahu kush janë këta që meritojnë faljen e Zotit, që meritojnë xhenetin e Allahut, që vend banimi ynë inshallah do të jetë xheneti sa të jetë qerësia tokë dhe qiejve. Prej atyre që ka përmend i madhi Zot është ka thonë wal kadhimin al ghaidh wal afin anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Janë ata të cilët mllëfin e menaxhojnë, e frenojnë. Kur ta frenosh ti e menaxhon. Edhe wal afin anin nas, edhe ja u falni njerëz. Kjo është porosia ime, falni, se ju fal Zoti. Mëshironi anëtarët e familjes. Vallahi do t'ju mëshiroj Zoti prej qiellit. Allahu është i madh. Allahu nuk ka lënë zgjidhje pa na tregu. Edhe ky ilaç është afër mu zgjidh për me ka përcy, po kjo është sprov për ne. Është pjesë e historisë, gjenerata jon, e të paqëm ymër Bujar, e kur të bëhemi gjysh, t'ju kallëzojmë nipave dhe stërnipave në një kohë në vitin 2020, në fillimin e dekadës 2 të shekullit 20,
nuk kemi pas mundësi me dalë me falë gjumon, e nuk kemi kanë të lirë me dalë në normalitet. Tash ja dimi vlerën edhe familjes, por edhe shoqërisë, por edhe punës, por edhe lirisë, por edhe sigurisë. Mrekullueshëm është ky mesazh që thoni që të mshirojnë njerëz, pra mshironi në tokë që të provokoni apo të tërheqni mshirën e qiellit, se nuk zbret mshira e Allahut në tokë pa gjetë vend dhe terren. Vendi dhe terreni jemi na njerëz, duke fillu prej vetvetes, duke fillu prej çiftit bashkëtorë. Kur çifti bashkëtorë shon, do të thotë, afërsi, edhe dashuri dhe respekt, pasha Zotin e madh, ajo pastaj ka më reflektuar te evlat. Familje, edhe shoqëri përgjithësi, e pastaj kena me apo hajrin në emën të Allahut edhe si shoqëni. Dhe edhe një çështje për psikologun, a do të ndikoj Covid-19 në shëndetin mendor të njerëzve, apo kjo varet prej personit person? Kjo varet nga personi në person. Shumë individ këtë kohë mundën me gjetë për krimtari. Shumë individ brenda kësaj kohë mundën me gjetë me zbulu një piktor, një artist, një matematicien, një poet brenda vetes tyre dhe faktikisht kjo nuk ndikon. Kjo ndikon te disa individ që me të vërtetë marrin diçka si katastrofike këto dhe ata nuk kanë faj sepse ne kemi faj si shoqëni që nuk përçojmë mesazhe pozitive te ata, sepse fundja fund po do më lidh pak edhe me këtë që tha Hoxha, që falenderoj. Kjo kohë përpos që na ka sjell disa të këqija në atë aspektin negativ, na ka sjell shumë të mira. I ka bashku familjet dhe më në fund familjet e në bashku. Po ajo çka është bën, toka ka pushu. Ka pushu toka, ai dëmtim, ai degenerim, ai degradim që ka bërë tokës, faktikisht ka pushu dhe tash po shihen veç rezultatet e para, pastrimi i ozonit në atmosferë. Atmosfera pastruar, ngroja globale, më nuk po jetë më ngroja globale me shpejtësinë që ka qenë. Pra kjo ka atë efektin pozitiv. Pra efektin pozitiv e ka që thjesht disa individ mund me gjetë veten në krijimtari ndryshme, kanë kohë sa të dojnë. Me sanu raportet ndoshta të plasaritura me familjen e vet, me sanu ato raporte, me sanu raportet familjare, me qenë krijues, me u ndërlidh, janë bashku dhe normal që edhe është edhe pastrimi i atmosferës që ka qenë diçka që ne faktikisht po flasim këtë fenomen, po na jemi dëshmitar që neve komo na ka plu një fenomen tjetër se jo e dim shumë mirë që kaloj sinja dimrit dhe sa rreshët kanë qenë. Kjo është një fenomen tjetër që ne ndoshta ka me ndiku ky virus, ky ndalim i hovi degradimit natyrës dhe ka me qenë shumë pozitiv për neve. Atëherë faleminderit shumë që ishit sot në emisionin Këndi diskutimit, ishte kënaqësi. Kënaqësi. Të dashur miq, kjo ishte tëra për sot sa i përket emisionit Këndi diskutimit. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.